Procese të fuqishme. Dr. Joe Vital ka thënë, shumë njerëz ndjen të bllokuar, të burgosur apo të izoluar nga rrethanat e tyre aktuale. Sido që të jenë rrethanat e tua në këtë çast, ky është vetëm realiteti aktual, por ai do të fillojë të ndryshojë nga që do të nisë përdorimi i sekretit. Realiteti ose jeta aktuale është rezultati i mendimeve që ke ushqyer. Gjithë kjo mund të ndryshojë plotësisht sapo të fillosh të ndryshosh mendimet dhe ndjenjat e tua. Çdo burr mund ta ndryshojë veten dhe të bëhet zoti i fatit të tij. Ky është përfundimi i çdo mendjeje që është plotësisht e hapur përballë fuqisë së mendimit të drejtë, ka thënë Christian Larson. Për të ndryshuar rrethanat e tua, më parë duhet të ndryshosh mënyrën e të menduarit. Sa herë që shikon postën me mendimin se do të gjesh një faturë, që e çfarë ndodh, ajo do të jetë aty. Çdo ditë del me frikën se do të gjesh faturë dhe nuk pret asgjë të bukur. Je duke menduar për borxhe dhe po pret për to. Prandaj borxhet duhet të shfaqen që të mos mendosh se je i çmendur. Ti e konfirmon çdo ditë mendimin tënd. Do të jenë borxhet aty? Po, dhe ja ku janë, sepse ti i prisje ato, dhe ato kanë ardhur, sepse ligji i tërheqjes u bindet gjithmonë mendimeve të tua. Bëj vetes një nder, shpreso që do të vijë ndonjë çek. Pritshmëria është një forcë e fuqishme tërheqëse sepse të bën ty të tërheqësh gjërat. Ja që thot Bob Proctor, dëshira të lidh me atë që ke qejf dhe pritshmëria e tërheq atë në jetën tënde. Prit gjërat që do, jo ato që nuk do. Pra çfarë po pret tani? James Ray ka thënë, shumica e njerëzve shohin gjendjen e tyre aktuale dhe thonë, ky jam unë. Ky nuk je ti, por je ai që ke qenë. Le të themi për shembull se nuk ke shumë para në llogarinë tënde bankare, ose nuk ke marrëdhënien që do, se shëndeti apo forma jote fizike nuk janë lartësinë e duhur. Ky nuk je ti. Kjo është mbetja e mendimeve dhe e veprimeve të tua të kaluara. Pra, ne po jetojmë vazhdimisht në këtë mbetje, nëse mund ta themi kështu, të mendimeve dhe veprimeve që kemi kryer në të kaluarën. Kur e shikon gjendjen tënde aktuale dhe e përkufizon veten në bazë të kësaj, atëherë e dënon veten me po të njëjtat gjëra edhe në të ardhmen. Buda ka thënë, ajo çka jemi është rezultat i asaj që kemi menduar. Do të doja të ndaje me ju një proces të transmetuar nga mësuesi i madh Neville Goddard në një leksion që ka dhënë në vitin 1954, të titulluar The Pruning Shears of Revision. Ky proces ka pasur një efekt të fortë në jetën time. Neville i këshillon që në fund të çdo dite, para se të bish të flesh, të reflektosh për të gjitha ngjarjet e ditës. Nëse një ngjarje apo çast nuk ka shkuar siç ke dashur ti, përsërite në mendjen tënde në një mënyrë që të entuziazmoj, duke i rikrijuar këto episode në mendjen tënde pikërisht ashtu siç i do ti. Dhe kështu ti po pastron frekuencën e asaj dite dhe po emiton një sinjal dhe frekuencë të re për të nesërmen. Ke krijuar qëllimisht imazhe të reja për të ardhmen tënde, kur nuk është tepër vonë për t'i ndryshuar imazhet. Procesi i fuqishëm i mirënjohjes. Çfarë mund të bësh tani për të shënuar kthesë në jetën tënde? Hapi i parë është të fillosh të hartosh një listë gjërash për të cilat je mirënjohës. Kjo ta ndryshon energjinë dhe fillon të ndryshojë mënyrën e të menduarit. Para këtij ushtrimi, ndoshta ke qenë i përqendruar në atë që nuk e ke, në ankesa dhe në problemet e tua. Kur e bën këtë ushtrim, fillon të shkosh në një drejtim tjetër. Fillon të jesh mirënjohës për gjërat për të cilat ndihesh mirë. Nëse të duket e re ideja që mirënjohja e vën mendjen tënde në një harmoni më intime me energjitë krijuese të universit, mendohu mirë për këtë dhe do të shikosh që është e vërtetë. Mirënjohja është mënyra për të sjellë më shumë në jetën tënde. Çdo burr e di kur gruaja e tij e vlerëson për gjërat e vogla që bën dhe çfarë do të bëjë ai, do të bëjë më shumë. Është gjithmonë çështje e vlerësimi, tërheq gjëra, tërheq mbështetje. Çdo gjë që mendojmë dhe për të cilën jemi mirënjohës, e realizojmë.
Mirënjohja ka qenë një ushtrim shumë i fuqishëm për mua. Çdo mëngjes ngrehem dhe them faleminderit. Çdo mëngjes kur vë këmbën në dysheme them faleminderit. Pastaj ndërsa jam duke larë dhëmbët dhe duke bërë gjërat rutinë të mëngjesit, filloj të rikujtoj gjërat për të cilat jam mirënjohës. Nuk është se mendoj për to mekanikisht dhe bëj gjëra rutinë, por vazhdoj të ndihem thellësisht mirënjohës. Nuk kam për të harruar kur ditën kur kemi filmuar James Rain, ndërsa po ilustronte ushtrimin e tij të fuqishëm të mirënjohjes, që nga ajo ditë zbatoj çdo ditë e jetës time procesin e Jamesit. Asnjë mëngjes nuk ngrihem nga shtrati para se të kem provuar ndjenjat e mia të mirënjohjes për ditën e re dhe për të gjitha gjërat e mira të jetës time. Dhe duke zbritur nga shtrati them faleminderit. Në dy kohë, duke vënë në fillim këmbën e parë në dysheme dhe pastaj të dytën faleminderit. Për çdo hap që bëj rrugës për në banjë, them faleminderit. Dhe ndërsa lahem dhe bëhem gati, vazhdoj të them faleminderit dhe të ndjej mirënjohje. Kur jam gati të filloj ditën, kam thënë faleminderit qindra herë. Duke bërë këtë jam duke krijuar fuqishëm ditën time dhe gjithçka që ajo do të përmbaj. Jam duke programuar frekuencën time dhe duke e pohuar qëllimisht mënyrën se si dua që të shkojnë gjërat, në vend që të ngrihem nga shtrati e të lejoj që të më kontrolloj mua dita. Nuk ka mënyrë më të fuqishme se kjo për ta filluar ditën. Ti je krijuesi i jetës sate, prandaj fillo ta krijosh qëllimisht ditën tënde. Mirënjohja ka qenë gjithmonë një pjesë fondamentale e mësimeve të avatarëve të mëdhenj të historisë. Në librin që më ndryshoi jetën, The Science of Getting Rich, shkruar nga Wallace Wattles në vitin 1910, kapitulli më i gjatë është ai i mirënjohjes. Çdo mësues apo mësuese që kemi paraqitur te sekreti e përdor mirënjohjen si një pjesë të rëndësishme të jetës. Pjesa më e madhe e tyre e nisin ditën me mendime dhe ndjenja mirënjohjeje. Sugarman, një njeri mrekullueshëm dhe sipërmarrës i suksesshëm, më takoi pasi kishte parë filmin Sekreti. Më tha se pjesa e tij e parapëlqyer ishte procesi i mirënjohjes dhe mënyra si e kishte përdorur mirënjohjen e kishte ndihmuar për të gjitha gjërat që kishte arritur në jetë. Edhe pasi ka arritur sukses të madh, ai vazhdon të shprehë mirënjohje çdo ditë, madje për gjën edhe më të vogël. Kur gjen një vend parkimi, thot gjithmonë faleminderit dhe ndjen mirënjohje. Joe e njeh fuqinë e mirënjohjes dhe është i vetëdijshëm për të gjitha të mirat që i ka sjell ajo. Prandaj për këtë arsye ka bërë edhe mënyrën e tij të jetuarit. Me gjitha ato që kam lexuar dhe me gjitha ato që kam përjetuar në jetën time duke përdorur sekretin, për mua fuqia e mirënjohjes qëndron më lart se gjithçka tjetër. Edhe nëse bën një gjë të vetme me njohjen e sekretit, vazhdo të shprehësh mirënjohje, derisa kjo të bëhet mënyra jote e të menduarit dhe të jetuarit. Dr. Joe Vital ka thënë, kur të fillosh të ndihesh ndryshe për atë që ke, do të fillosh të tërheqësh më shumë gjëra të mira. Më shumë gjëra për të cilat mund të jesh mirënjohës, sepse mund të shikosh përreth dhe të thuash: nuk e kam makinën që dua, nuk e kam shtëpinë që dua, nuk e kam gruan që dua, nuk e kam shëndetin që dua. Këto janë gjërat që nuk do, përshëndrohu te gjërat që ke, te gjërat për të cilat je mirënjohës. Edhe ndoshta mund të jenë syt për të lexuar këto rreshta, mund të jenë rrobat që ke, po mund të parapëlqesh diçka tjetër dhe ajo mund të vijë shumë shpejt nëse fillon të jesh mirënjohës për atë që ke. Shumë njerëz që organizojnë jetën në mënyrë korrekte në të gjitha fushat e tjera mbeten të varfër nga që u mungon mirënjohja, ka thënë Wattles. Është e pamundur të tërheqësh më shumë gjëra në jetën tënde nëse nuk je mirënjohës për ato që ke. Pse? Sepse mendimet dhe ndjenjat që emëton kur je mos mirënjohës janë emocione negative. Nëse bëhet fjalë për xhelozi, mëri, pakënaqësi apo për ndjesinë që nuk ke mjaftueshëm, këto ndjenja nuk mund të të japin ato që ti dëshiron. Përkundrazi, ato mund të tërheqin më shumë pikërisht gjërat që nuk i do. Pra emocione negative që po i bllokojnë gjërat e mira. Nëse do një makinë të re, por nuk je mirënjohës për makinën që ke aktualisht, kjo do të jetë frekuenca mbizotëruese që emëton. Je mirënjohës për atë që ke tani.
Kur fillon të reflektosh për gjërat e jetës sate për të cilat je mirënjohës, do të mbetesh i habitur kur të zbulosh se sa shumë janë ato. Vetëm duhet të fillosh, pastaj ligji i tërheqjes do t'i marrë mendimet mirënjohëse dhe do të të sjellë shumë të tilla. Atëherë do të jesh në frekuencën e mirënjohjes dhe të gjitha gjërat e mira do të jenë të tuat. Praktikimi i përditshëm i mirënjohjes është një prej rrugëve nëpërmjet së cilës do të arrijë edhe pasuria jote, thot Wattles. Gjithkujt i ka rastisur të thotë gjërat nuk po më shkojnë mirë ose gjërat po shkojnë keq. Një herë kur familja ime kishte disa probleme të tilla, gjeta një gur, u ula dhe e mbajta në dorë. E mora, e futa në xhep dhe thash: sa herë që do ta prek këtë gur, do të mendoj për një gjë për të cilën jam mirënjohës. Sa herë zgjohem në mëngjes, e marr nga komoja, fus në xhep dhe mendoj gjërat për të cilat jam mirënjohës. Natën çfarë bëj? Zbraz xhepin dhe ja ku është përsëri. Kam pasur disa përvoja fantastike me këtë ide. Një burr nga Afrika e Jugut më pa një herë kur mora gurit dhe tha: çfarë është ai? Ja shpjegova dhe ai e quajti guri i mirënjohjes. Pas 2 javësh mora një mesazh prej tij nga Afrika e Jugut. Shkruante që i biri po vdiste nga një sëmundje rrallë, një lloj hepatiti. Ai shkruante: do të më dërgosh 3 gur mirënjohje? Ato ishin thjesht gur që i kisha gjetur në rrugë dhe i shkrova: sigurisht, duhet të sigurohesha që gurët ishin shumë të veçantë. Shkova të përroj, mora gurët e duhur dhe ja dërgova. Pas 4-5 muajsh mora një email prej tij. Ai thoshte: i mbir është më mirë, është në gjendje të shkëlqyer, dhe ndërkaq shtonte: por duhet të dish diçka, kemi shitur mbi 1000 gur me $10 secili si gur mirënjohjeje, ndërsa parat i kemi përdorur për bamirësi. Shumë faleminderit. Prandaj është shumë e rëndësishme të jesh mirënjohës. Shkencëtari i madh Einstein ka revolucionalizuar konceptin ton për kohën, hapësirën dhe gravitetin. Duke pasur parasysh origjinën e tij të varfër, askush nuk do ta kishte imagjinuar që ai do të arrinte ato që arriti. Einsteini dinte shumë për sekretin dhe thoshte faleminderit me 100 herë çdo ditë. Falenderonte të gjithë shkencëtarët e mëdhenj, paraardhësit e tij, për kontributet e tyre që i kishin bërë të mundur të mësonte të arrinte objektiva edhe më të mëdha në punën e tij, si dhe të bëhej njëri prej shkencëtarëve më të mëdhenj që kanë ekzistuar ndonjëherë. Një nga përdorimet më të fuqishme të mirënjohjes është futja e saj në procesin krijues për të përshpejtuar atë që dëshiron. Siç na këshillonte Bob Proctor në hapin e parë të procesit krijues, kërko, fillo duke shkruar gjërat që do. Filloje kështu çdo fjali. Jam shumë i lumtur dhe mirënjohës tani që, dhe vazhdo plotësoje pjesën e mbetur. Kur falenderon sikur ta kesh marrë atë që dëshiron, emeton një sinjal të fuqishëm në univers. Sinjali tregon që ti tashmë e ke atë gjë, nga se po tregohesh mirënjohës. Çdo mëngjes para se të ngrihesh nga shtrati, bëje zakon të jesh paraprakisht mirënjohës për ditën fantastike që të pret, sikur ta kishe jetuar tashmë. Nga çasti që kam zbuluar sekretin dhe kam krijuar vizionin në mënyrën sime për ta ndarë atë me botën, kam falenderuar çdo ditë për filmin Sekreti që do t'i sillte gëzim botës. Nuk isha as idenë më të vogël se si do ta sillnim këtë njohuri në ekran, por besuam dhe do ta gjenim kështu mënyrën. Kam qenë e përshëndruar dhe kam pritur rezultatin. Gjatë gjithë procesit kam ushqyer paraprakisht ndjenja mirënjohjeje. Kur kjo u bë gjendja ime normale, u hapën portat dhe në jetën tonë vërshoi magjia. Si unë, ashtu edhe ekipi i mrekullueshëm Sekretit, vazhdojmë të shprehim mirënjohje të thellë dhe të përzemërt edhe sot. Jemi bërë një ekip që emoton mirënjohje në çdo çast dhe kjo tani më është bërë mënyra jonë e jetesës. Procesi i fuqishëm i përfytyrimit. Për shekuj me radhë, përfytyrimi është një proces që është mësuar nga të gjithë mësuesit dhe avatarët e mëdhenj, përfshirë edhe mësuesit e mëdhenj të ditëve të sotme. Në librin e tij The Master Key System, shkruar në vitin 1912, Charles Haanel i jep 24 ushtrime të përjafshme për të mësuar përfytyrimin. Gjëja më e rëndësishme është që Master Key System
do të të ndihmojë edhe si të kontrollosh mendimet e tua. Përfytyrimi është kaq i fuqishëm sepse ndërsa ti krijon në mendje imazhe ku e sheh veten duke zotëruar gjërat që dëshiron, në të vërtetë je duke gjeneruar mendime dhe ndjenja sikur i ke ndërkaq ato gjëra. Përfytyrimi është thjesht një mendim i përqendruar fort tek imazhet, prandaj dhe shkakton ndjenja të fuqishme. Kur përfytyron e emeton atë frekuencë të fuqishme në univers. Ligji i tërheqjes e kap atë sinjal të fuqishëm dhe i kthen imazhet tek ti, pikërisht siç i ke përfytyruar. Wheatley thot, e mora procesin përfytyrimit nga programi Apollo dhe e përdora gjatë viteve në 80-90 në programin olimpik. E quajta prova pamore motorike. Kur përfytyron, atëherë materializon. Ja diçka interesante për mendjen. I morëm atletët olimpik dhe i porositëm ta kryenin garën vetëm me mendje, pastaj i lidhëm me një aparaturë të sofistikuar biofeedback. Duket e pabesueshme, por ndërsa atletët po përfytyronin veten në pistë, të njëjtët muskuj lëvizën në të njëjtën sekuencë, sikur po e bënin garën e vërtetë. Po si ishte e mundur kjo? Sepse mendja nuk e dallon nëse po e bën vërtet apo është thjesht stërvitje. Nëse ke qenë atje me mendje, do të shkosh edhe me trup. Mendo për shpikësit dhe shpikjet e tyre, vëllezërit Wright dhe aeroplani për shembull, ose Eastman dhe filmi, Edison dhe lampa, Graham Bell dhe telefoni. Pra gjërat janë shpikur dhe krijuar vetëm sepse një person ka parë një imazh në mendjen e tij. Ai e ka parë qartë dhe duke e mbajtur imazhin e rezultatit përfundimtar në mendje. Forca e universit e kanë sjellë shpikjen në botë nëpërmjet tij. Këta burra e dinin sekretin, kishin besim absolut tek e padukshmja dhe ishin të vetëdijshëm për fuqinë e tyre për të ndërhyrë në univers dhe që ta bënin të dallueshme shpikjen e tyre. Fal besimit dhe imagjinatës së tyre, njerëzimi ka evoluar dhe sot ne gëzojmë çdo ditë frytet e mendjeve të tyre krijuese. Ti mund të jesh duke menduar, unë nuk kam mendjen e shpikësve të mëdhenj. Mund të jesh duke menduar, ata mund të imagjinojnë ato gjëra, por unë jo. Nuk mund të jesh larg nga e vërteta dhe ndërsa vazhdon përpara me zbulimin e madh të sekretit, do të mësosh se jo vetëm që ke mendjen që kanë pasur ata, por edhe më shumë. Kur përfytyron, kur imazhi shfaqet në mendjen tënde, përqendrohu gjithmonë vetëm tek rezultati përfundimtar. Ja një shembull, shiko pjesën e prapme të duarve. Vërtet, shikoj pjesën e prapme të duarve, ngjyrën e lëkurës, piklat, enët e gjakut, unazat, thonjt. Shqyrtoj me hollësi. Para se të mbyllësh syt, shikoj duar dhe gishta duke kapur timonin e makinës sate Fringo të re. Ndërsa Dr. Joe Vital ka thënë, kjo është përvojë holografike, aq reale në këtë çast, sa të duket sikur nuk ke nevojë për makinën, sepse të duket sikur tashmë e ke atë. Fjalët e Dr. Joe Vital e përshkruajnë në mënyrë të shkëlqyer eventin ku ti do të gjendesh gjatë përfytyrimit. Kur ndjen një si tronditje kur hap syt në botën fizike, përfytyrimi yt është bërë real. Por ajo gjendje, ai nivel është realiteti, është fusha ku krijohet gjithçka, ndërkohë që fizikja është thjesht rezultati i nivelit real të të gjithë krijimit. Për këtë do të duket sikur nuk ke nevojë më për të, sepse je sintonizuar dhe përfytyrimi ka bërë të mundur ta ndjesh nivelin real të krijimit. Në këtë nivel, në këtë çast, ke gjithçka. Kur ta ndjesh këtë, do ta kuptosh. Është ndjenja ajo që krijon tërheqjen, jo vetëm imazhi apo mendimi. Shumë njerëz mendojnë nëse kam mendime pozitive apo nëse përfytyroj të kem atë që dua, kjo do të mjaftoj. Por nëse e bën këtë dhe nuk e ndjen ende bollëkun, nëse nuk e ndjen ende dashurinë apo gëzimin, kjo nuk mjafton për të krijuar fuqinë e tërheqjes. E bën veten të mendosh sikur je vërtet në atë makinë, thot Bob Dylan. Jo mendime të tilla si do të doja ta blija atë makinë ose një ditë a një tjetër do ta blej një makinë, sepse dëshira jote ka një ndjenjë precize që nuk është as këtu e as tani, por në të ardhmen.
Nëse i qëndron kësaj ndjenje, do të jesh gjithmonë në të ardhmen. Ndjenja dhe vizioni i brendshëm do të fillojnë të jenë një derë e hapur nëpërmjet së cilës do të fillojë të shprehet fuqia e universit. Se çfarë është kjo fuqi nuk di ta them, di vetëm që ajo ekziston, ka thënë Alexander Bell. Detyra jo nuk është të zbulojmë si që do dal nga përkushtimi dhe besimi tek çfarë. Sit janë çështje të universit, që e di gjithmonë rrugën më të shkurtër, më të shpejtë dhe më të harmonishme mes tyre dhe ëndrrës sate. Nëse i hapësh universit, do të habitesh dhe do të shushatesh nga ajo që do të t'jepet. Dhe këtu ndodhin magjitë dhe mrekullitë. Të gjithë mësuesit e sekretit janë të vetëdijshëm për elementet që ti vë në lëvizje kur përfytyron. Ndërsa sheh dhe ndjen imazhin e mendjen tënde, zhvendosesh në një vend ku beson se do ta kesh ndërkaq atë që dëshiron. Gjithashtu, ti shfaq edhe besim të universi, sepse përqëndrohesh te rezultati përfundimtar dhe përjeton atë çka do të ndjesh, pa e vrarë mendjen se si do të vijë kjo gjë. Imazhin që ke në mendje e sheh si të realizuar. Ndjenjat e tua e shohin si të realizuar. Mendja dhe gjithë qenia jote e shohin si kur tashmë ka ndodhur. Ky është arti i përfytyrimit. Do të duhet ta bëje praktikisht çdo ditë, por nuk duhet jetë kurrë një detyrim. Ajo çka është vërtet e rëndësishme për sekretin është të ndihesh mirë. Ti do që ky proces të bëjë të ndihesh euforik. Do që t'jesh në humor të mirë, i lumtur dhe në harmoni sa më shumë që t'jetë e mundur. Të gjithë kanë fuqinë për të përfytyruar. Më lejo të ta demonstroj me imazhin e një kuzhine. Në mënyrë që kjo të funksionojë, në fillim duhet e heqësh nga mendja çdo mendim për kuzhinën tënde. Mos mendo për të. Fshi plotësisht nga mendja imazhet e saj me filxhan, frigorifer, sopë, llakat dhe ngjyrat e gjitha. Ke parë një imazh të kuzhinës në mendjen tënde apo jo? E po, atëherë ke përfytyruar. Të gjithë përfytyrojnë, janë të vetëdijshëm për këtë ose jo? Përfytyrimi është sekreti i madh i suksesit. Në seminaret e tij në Breakthrough Experience, Dr. John DeMartini jep këtë këshill për përfytyrimin. Ai thotë se kur krijon një imazh statik në mendje, mund të jetë e vështirë ta mbash atë. Prandaj është më mirë të krijosh një imazh me shumë lëvizje. Për ta ilustruar, përfytyroje sërish kuzhinën tënde, por këtë herë mendoje veten duke hyrë në të, duke shkuar për te frigoriferi dhe duke vënë dorën te dorezat e tij, duke hapur derën, duke parë brenda dhe duke gjetur një shishe uji të ftohtë. Zgjat dorën dhe merre. Mund të ndjesh ftohtësinë e saj në dorën tënde kur e kap. Në njërën dorë ke shishën e ujit dhe në dorën tjetër mbyll derën e frigoriferit. Tani që po përfytyron kuzhinën me detaje dhe lëvizje, është më e thjeshtë ta shohësh dhe ta ruash në mendje imazhin e saj. Apo jo? Të gjithë kemi më shumë fuqi dhe mundësi nga ç'më mendojmë, ndërsa përfytyrimi është një prej këtyre fuqive të mëdha. Proceset e fuqishme në veprim. Ndryshimi i vetëm mes njerëzve që jetojnë në këtë mënyrë në magjinë e jetës dhe atyre që nuk jetojnë kështu, është se ata që jetojnë në magjinë e jetës e kanë bërë këtë një zakon. E kanë bërë zakon përdorimin e ligjit të tërheqjes dhe i ndjek magjia kudo që shkojnë, sepse kujtohen ta përdorin. E përdorin gjithë kohën, jo vetëm në një rast të veçantë. Në vijim kemi dy histori të vërteta që tregojnë qartë për fuqinë e ligjit të tërheqjes dhe matricën e përkryer të universit në veprim. Historia e parë është ajo e një gruaje me emrin Janin, e cila kishte bler një DVD të sekretit. Ajo e shite të paktën një herë në ditë me qëllim që ta përthithte mesazhin deri në qelizat e trupit të saj. I kishte lënë mbresa të mëdha Bob Proctor dhe mendonte se do t'ishte diçka fantastike sikur ta takonte. Një mëngjes, ndërsa po merrte postën për habin e saj, korrieri kishte lënë gabimisht në kutinë e saj postën e Bob Proctor. Ajo çfarë Janin nuk dinte ishte se Bob Proctor jetonte vetëm 4 blloqe larg saj. Dhe për më tepër numri i shtëpisë së saj ishte i njëjtë me atë të shtëpisë së Bobit.
Ajo e mori me njëherë posin që ta çonte tek adresa e saktë. Ai përfytyroni dot se çfarë kënaqësie pati kur u hap dera dhe para saj që ndonte Bob Proctor. Bobi rrallë gjendet në shtëpi pasi udhton në përbot, por matrica universit një vetëm kohën e përkryer. Duke u nisur nga mendimi i saj që shprehej se sa fantastike do t'ishte sikur ta takonte Bobin, liçi i tërheqjes ka vënë në lëvizje njerëzit, rrethanat dhe ngjarjet në çdo cep të universit derisa ajo gjë ndodhi. Historia e dytë flet për një djalë 10 vjeçar që quhet Colin, i cili e kishte parë sekretin dhe i kishte pëlqyer shumë. Familja e tij kishte shkuar në Disney World për të kaluar fundjavën dhe ditën e parë kishte pasur radhë të gjata në park. Atë natë para se të binte të flinte, ai kishte menduar, nesër do të më pëlqente të provoja të gjitha lojrat pa që nevojë të pres në radhë. Mëngjesin tjetër, Colin dhe familja e tij ishin te portat e Epcot Center në orarin e hapjes së parkut dhe një pjesëtar i personelit ishte afruar dhe u kishte thënë nëse donin të ishin familja e parë e ditës në Epcot. Si familja e parë, ato do të kishin privilegje të veçanta që do të shoqëroheshin nga një pjesëtar i personelit dhe mund të përdornin të gjitha lojrat kryesore të Epcotit. Kjo ishte gjithçka, madje edhe më shumë që Colin kishte dëshiruar. Atë mëngjes ishin me qindra familje që prisnin të hynin në Epcot, por Colin nuk kishte as dyshimi më të vogël përse familja e tij ishte zgjedhur familja e parë. Ai e dinte që kjo kishte ndodhur nga që kishte përdorur sekretin. Imagjino të zbulosh në moshën 10 vjeçare që fuqia për të lëvizur botën gjendet brenda teje. Asgjë nuk mund ta pengojë imazhin tënd që të shndërrohet në një formë konkrete përveç të njëjtës fuqi që e ka prodhuar. Ajo fuqi je ti. James Ray ka thënë, njerëzit e pranojnë këtë për një farë kohe dhe vërtet shndërrohen në përkrasit më të mëdhenj të saj. Ata thonë, jam i entuziazmuar, kam parë të programit dhe tani do ta ndryshoj jetën time. Por rezultatet nuk duken, nën sipërfaqe diçka është gati të ndodhë, por personi sheh vetëm rezultatet sipërfaqësore dhe thotë, kjo nuk bën, dhe di çfarë? Universi thotë, dëshirat e tua janë urdhra për mua, dhe gjithçka zhduket. Kur lejon që dyshimi të hyjë në mendjen tënde, ligji i tërheqjes shumë shpejt do t'i përvijojë mendimet skeptike njëri pas tjetrit. Kur të vjen një mendim që shpreh dyshim, largoje menjëherë. Lëre të ikë në rrugën e tij, zëvendësoje me e di që ajo që dëshiroj, po më vjen tani, dhe ndjeje. Duke ditur ligjin e tërheqjes, doja ta vija në përdorim dhe të shija çfarë do të ndodhte. Në vitin 1995, nisa të krijoja diçka që quhej tabela e vizionit. Merrja fotografitë e diçkaje që doja ta arrija ose diçkaje që doja ta tërhiqja, si për shembull një makinë, orë apo shpirtin binjak të ëndrave të mia, dhe e vija në tabelë. Çdo ditë ulesha në zyrën time, shikoja tabelën dhe filloja të përfytyroja. Hyja në një gjendje shpirtërore sikur e kisha me të vërtetë atë që dëshiroja. Po bëhesha gati të ndërroja shtëpi, i futëm të gjitha mobiljet dhe kutitë në magazin dhe në harkun kohor të 5 viteve kisha ndërruar shtëpi 3 herë. Pastaj përfundova në Kaliforni dhe bleva shtëpinë, restaurova për një vit dhe solla të gjitha plaçkat nga shtëpia që kisha pasur para 5 vjetësh. Një mëngjes djali im Kinan më erdhi në zyrë dhe njëra prej kutive që ishte mbyllur për 5 vjet me radhë ishte te pragu i derës. Më pyeti, çfarë ka në kuti, babi? Unë i thash, janë tabelat e mia të vizionit. Pastaj ai pyeti, çfarë është tabela e vizionit? Ju përgjigja, aty vë të gjitha qëllimet e mia, i pres dhe i vë të gjitha qëllimet që dua të arrijë në jetë. Dhe sigurisht ai ishte 5 vjeç e gjysmë dhe nuk kuptoi gjë. Prandaj i thash, Xhan, më lër të ta tregoj, kjo është mënyra më e mirë për ta bërë. Hapa kutinë, kur nxora një tabelë vizioni, aty që fotografia një shtëpie që kisha përfituar 5 vjet më parë. Ai që më habite ishte se ne jetonim në atë shtëpi. Jo në një shtëpi të ngjashme, unë kisha bler shtëpinë time të ëndrave, e kisha restauruar dhe asgjë e dija fare.
E pasha atë shtëpi dhe nisa të qaja sepse isha shtangur. Djali më pyeti pse po qan. Më në fund e kuptoj si funksionon ligji i tërheqjes. Më në fund e kuptoj si funksionon fuqia e përfytyrimit. Më në fund kuptoj gjithçka që kam lexuar, gjithçka me të cilën kam punuar gjithë jetën, mënyrën si e kam ndërtuar kompaninë. Ka funksionuar edhe për shtëpinë time. Kisha bler shtëpinë e ëndrave dhe as që e dija. Albert Einstein ka thënë, imagjinata është gjithçka, është pamja paraprake e gjërave që do të tërheq jeta. Mund ta nxitësh imagjinatën me një tabelë vizioni dhe të vësh fotografi të gjitha gjërave që dëshiron dhe sipas mënyrës se si dëshiron të jetë jeta jote. Vëri tabelën e vizionit në një vend të dukshëm që ta shohësh çdo ditë, siç bëri edhe John Assarafi. Ushqen ndjenja sikur tashmë i ke ato gjëra që ti i dëshiron. Ndërsa merr dhe ndihesh mirënjohës për këtë, mund të heqësh fotografitë dhe t'i zëvendësosh me të reja. Kjo është mënyra fantastike për t'i njohur fëmijët me ligjin e tërheqjes. Shpresoj që krijimi i tabelës së vizionit të frymëzoj prindër e mësues anë mban botës. Njëri prej antarëve të forumit të faqes web të Sekretit kishte vënë një fotografi të DVD-së së Sekretit në tabelën e tij të vizionit. Ai kishte parë Sekretin, por nuk kishte një kopje të tij personale. 2 ditë pasi kishte krijuar tabelën e vizionit, unë ndjeva frymëzimin për të postuar një njoftim në forumin e Sekretit, ku shkruaja se do t'u falja DVD 10 personave të parë që do të postonin në atë forum. Ai ishte njëri prej atyre 10 personave. Kishte marrë një kopje të DVD-së së Sekretit në harkun kohor të 2 ditëve pasi kishte krijuar tabelën e vizionit. Qoftë DVD-ja e Sekretit apo shtëpit, gëzimi i krijimit dhe marrjes është i mrekullueshëm. Një shembull tjetër i fuqishëm për fytyrimi vjen nga përvoja e mamas sime, kur ajo donte të blinte një shtëpi të re. Veç mamas sime, shumë njerëz të tjerë kishin bërë ofertat e tyre për atë shtëpi. Mamaja ime vendosi të përdorte Sekretin për ta bërë atë shtëpi të sajën. Her pas here ajo ulej dhe shkruante emrin e saj dhe adresën e shtëpisë së re dhe vazhdoi ta bënte këtë derisa ju duk sikur ajo ishte adresa e saj e re. Pastaj imagjinonte sikur i kishte sistemuar të gjitha mobilet në shtëpinë e re. Në harkun kohor të disa orëve, pasi kishte bërë këto gjëra, ajo mori një telefonat dhe i tha se oferta e saj ishte pranuar. Unë gazëllye shumë, por nuk i erdhi si surprizë sepse e dinte që ajo shtëpi ishte e saja. Çfarë kampioneje. Jack Confield ka thënë, vendos çfarë dëshiron të kesh, beso se mund ta kesh, beso se e meriton dhe mund ta arrish. Pastaj mbyll syt çdo ditë për disa minuta dhe përfytyro sikur e ke atë që dëshiron. Ndihu sikur tashmë e ke shtë në dorë. Dil nga përfytyrimi dhe përshëndrohu te gjërat për të cilat je mirënjohës dhe shijoj në maksimum këtë ndjesi. Pastaj vazhdo ditën tënde normale dhe lërja këtë në dorë universit me besimin që ai do të di si ta materializoj. Përmbledhje e Sekretit. Pritshmëria është një forcë e fuqishme tërheqëse. Prit gjërat që do, jo ato që nuk do. Mirënjohja është një proces i fuqishëm për ndryshimin e energjisë sate dhe për të sjellë më shumë gjëra që ti do me të vërtetë në jetën tënde. Je mirënjohës për ato që ke dhe në këtë mënyrë do të tërheqësh gjëra të tjera të mira. Falënderimi paraprak për ato që do bën të mundur t'i realizosh më shpejt dëshirat e tua dhe dërgon një sinjal më të fuqishëm në univers. Përfytyrimi është procesi i krijimit të imazheve në mendje, në të cilat e sheh veten duke gëzuar gjërat që dëshiron. Kur përfytyron, në të vërtetë je duke gjeneruar mendime dhe ndjenja të fuqishme sikur i ke të ndërkaq të gjitha ato gjëra. Ligji i tërheqjes e kthen atë realitet tek ti pikërisht siç e ke përfytyruar. Për ta përdorur ligjin e tërheqjes në favorin tënd, bëje forcë zakoni përdorimin e tij, jo vetëm në raste të veçanta. Në fund të çdo dite, para se të biesh të flesh, reflekto për të gjitha ngjarjet e ditës. Nëse një ngjarje apo një çast nuk ka shkuar siç ke dashur ti, përsëritë në mendjen tënde në mënyrën që ke dashur që të shkonte.